Shpërsim mase për Sali Berishën, arrest me burg e përkthyer për lehtësim për shkak të kriterit mosh në arrest shtëpie. A ishte në pritshmëritë tuaja ky lloj veprimi i spak në një moment si ky, sepse proceduralisht ne e kemi paralajmëruar dhe nga ky studio që mos respektimi i masës këtu të çonte. Por për momentin po ju pyes. Ky është një natyrisht që nga këndvështrimi i një juristi është një output procedural. Por në fakt procedura është e kompromentuar që në fillim nga ana e spakut dhe kjo bën të diskutueshëm sot ne pranojmë mbledhur sepse është kompromentuar. Në mbi çfarë nejnë e ka kërkuar sot spak, i ka kërkuar sot kuvendet të heqen imunitetit Berishës. Me të njëjtin nen, për të cilin kanë këmbullur Berisha dhe avokatet e ti, që të merë i parasysh në momentin e parë, kur u kërkua kufizimi i njërive të ti. Pra që procedura do duhet të niste nga parlamenti? Shumë rëndësishme të ta teksojnë. Dhe është neni 73 kushtetutës, po, që shkon pashkatitur në moment procedurës penale, me paragrafi 2 apo 3, që thotë nuk mund të hiqet, deputeti nuk mund të arrestohet dhe nuk mund të kufizohet çfarë do lirie tjetër pa lejen e kuvendit. Tani po bëhet kërkesa për arrestimin e Berishës. Kjo pjesa, çfarë do lirie tjetër, çfarë ishte? A ishte pikrisht ajo për të cilin pretendon të Berisha me avokatet e tij se liria tjetër është pikrisht kufizimi i lirive tjera është pikrisht ajo çfarë spaku bëri pa lejen e kuvendit me një vendim të gjykatës që gjithashtu kishte nevojë pra për certifikim dhe leje nga parlamenti. Pse po bëhet sot atje? Jo, sot është ata vazhdojnë procedurën. Mund thash procedura është e kompromentuar, kurse procesi në kuptimin mekanik të punës së zyrave të drejtësisë ecën normalisht, domethënë pasi ka procesi është vimësi, por kësaj radhe ne kërkojmë certifikimin dhe lejen e parlamentit. Po kjo është ajo që e vërteton në kompromentimin e procedurës, sepse ata përdorin të njëjtin nen për arrestimin e Berishës. Okej. Kërkohet për arrestimin e Berishës. Ajo pjesa tjetër, ai tok fjalë, liritë të tjera. Kush janë liritë të tjera tani ndërkohë që po konsumohet arrestimi i Berishës? Kush janë lirit e tjera? Lirit e tjera janë pikrisht ato që kufizuan dhe duhet i kërkonin parlamentit. Në një farë mënyrë, spaku sot ka vërtetuar pikrisht atë që pretendimin e mbrojtjes së zotit Berisha në lidhje me faktin ose me detyrimin e spakut për të shkuar fillimisht në parlament, në kuvend, për të lejuar kufizimin e lirive.